Nu duc një lembe fësus, presidenti i klubit, para 12 vjet, ka qua dhe email, presidenti i Federatës Shqiptare të Futbolit, komiteti i zotiv dhe sekretarit i Federatës Shqiptare të Futbolit, Ilir Shulgu, për pjesëmarrjen e kampionatin, ku do të bëjmë një ekip dinjitos dhe pretendent për fitimin e titullit kampion. Serioziteti i këtij klubit është sepse edhe vitin e kaluam, kjo presidencë ka tash 2 vjet si investon, si në infrastruktur, i shikut edhe dhomët e gjeshjes, fushën, si është një ndër 3 fushat e licensume në rrethin e Shkodrës, më stadiumit Vojokushi, Reshetrusi, është edhe kja, nuk ka fusha tjera e licensume. Investoj rrëth 350.000 euro, dhe për që di Federata Shqiptare e Futbolit, ku nërëzum me vendin e 5, për me bëj kampionatin sa ma konkurent dhe për zhvillu futbolin e femnave, prume dhe 5 futboliste braziliane, të nivele shumë cilësor, për t'i pregatit që si mjet, kishin plan me pru dhe 5 kosovare tjera, për me bëj ekipin për pretendent për titullin kampion. Dhe për që di në anodhi befasia si Murnani nuk mërë pjesë. Arsyn, halon nuk në ka argumentu kërkush, si kjo ekip është vashk të vajzë sot si janë rrungë male, ka njën pjesë e ju bandanjës, e cila është ekipi i parë i themelum në Shqipëri për vajza, që ka një merit veçanta dhe Fretjaku. Dhe Federata Shqiptare e Futbolit, ekipin e Murlanit e përreshtej pa asnjë arsye dhe pa asnjë arsyetim logjik pse ndodhi kja. Fakti dje, pardje, kur dhe shorti, Murlani nuk mori pjesë për që merë kino studio. Duhet dikush, marrim telefon federatës, dysa sapin telefonin, dysa thujnë se keni pinesh. Kjo ban për shtypje mu, sepse unë ishe, nështë ta unë jamaj edhe shkaktari i kësaj, nështë sepse unë pretendova për me dalë kryetari, drejtori zyres rajonale të Shkodrës, ku është një vend për mi shërbë futbolin Shkodrës, nuk ka politik, ose nuk ka se dole me kundër federatës. Unë dola për mi shërbë futbolin Shkodrës. Dhe federata hakmarrët në këtë drejtim, se unë nuk e shaf logikë shumë. Absurditeti ma e malash se vjen dhe e mjedhi me 15 shtatorë kena eliminatorit e Kupës Republikës, ku marrim pjesë si ekip që jena në kategori 2 dhe eliminatorit e Kupës Republikës. Ka një ullëzim nga UEFA, si thet, të gjithë ekipet si do marrin pjesë Champions League dhe Europa League, do të ketë ekip femnësh. Fal, a në lënë kush me kriju qdo ekip e ekip femnësh? Federatat organizojnë, bajnë dy kategori, A dhe B, dhe ta zhvillojnë futbolin e femnëve. Federatat dhe ikti, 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 duke, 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 ty zdu. Atëherë, mu mërë dhe një investitor i fuqishëm, pa thojnë Arab, pruni me bo ekipin e futbolit kategorisë dytë, me bo ekip me pretendu kupen. Rasia, sepse dhe nëzi së nëllë një ekipi kategorisë dytë, fitej kupen. Unë e fitova kupin e Republikës, si ekip, muana figurative, unë nuk marë pjesë në Europa League. Pse? Se se s'kam ekip femnësh. A, ku të nkuat kundradita, ku nëllë. Shka për të në hapa se bëndone të ndishtë një për të zgjithë këtë problem? Hapat janë, jene të komuniku me Malin e Zi dhe me Kosovën se a mund të marrin pjesë në kampionatin e Malit Zi ose të Kosovës me ekipin e Murlanit. Në qohë se prapshtuat, të vajzë janë tante sepse të gjitha janë të pagume dhe mirë të pagume, nuk mund të hedhen me një karriera këtyne e vajzëve tash 10-12 vjetë mu halën rukët male. Ka sa në bajmë edhe vajtje tona për si mi fut një kampionat. Masa në i do të bisedojmë me juristat, zyrin juridike, se si do të marrim masat tjera është, se përse nuk ka vetëm kja. Kja është ekipi femnëve, është pjesa tjetër, ku ekipi unë në mëjtë unë kam dalë në play-off për me hinë Super League. Për që di vjen prapë vendimi si smarë pjesë asë kategorit parë, si kam kënë vjetë. Thohet bëhet vlerësimi i pikëve. Vlerësimi i pikëve është ekipi Super League ka 3 pikë, ekipi kategorisë 2 i të parës 2 pikë, ekipi kategorisë 2 1 pikë,
dhe ekipi i femnave, një pikë akademia, dhe është infrastruktura. Tash unë ju bëj, ndiftoni, për ekipet si marrin pjesë shkodër kategorit parë, thonë, jam i fije, unë i thamë gjana tërëq, ju dini, si Ajaksi, si Shkodra, si Djemnia Shkodrane, a kanë këtë infrastrukturë, ku i zhvillojnë nëshjet. Në kena dhe infrastrukturën dhe fushën e licencume, dhe jena skuadrë, nuk jena akademi, kjo është nëshimi, dhe kena pike verash, pës federaten, ku shi ka ba pike verashin, thonë kujtim, e di se kena se nge nga ne, ti e mërë i tenë, pa se kena se nge nga ne. Të është nuk dina ku me zgjidhë, kush nuk përgjigjet. I qojmë shkresha zyrtare, si është një organ, sepse na aderojmë të Federata Shqiptare e Futbollit, i në antarë të Federata Shqiptare e Futbollit, si Federata Shqiptare e Futbollit është antarë e UEFA-s. Dhe duke kënë antarë, pa tjetër kur i që një shkresh zyrtare, presidenti me furi me virë, është dëtërim për mi këthy shkresh zyrtare. Të si përgjigje, a shkresh zyrtare, a zgujore, kanë frikë edhe ata me folë. Absurditeti tjetër, ti jetë organizuar ligën rajonale e Shkodrës. Nuk formohen u 17, u 19. Tash i ta djemë si i shefa e stërvitje, u 17, u 19, ku mi qunë? Ose, ta dy presidentat, si kanë marë për sipër, me halë dhe këtë shpisë tyne me zhjidhu një sport, një këtë komunitet si ashtë i vetmi në zonën e Vaudesit, si ashtë i populum, me djemë, me vajzë, me të anajkë nësimi i pa, vjen puna, po e mërzisin se bajnë më tërhek, sepse nuk ka interes. Sepse kur të uftojnë ka që hapë, arsyja, pse, ne jena përgjëdhin, dikur Armando Duka më thote mu, i shala kena njës si dashojnë futbolin e investojnë për futbolin. Kena shama shumë njës. Këto dhe da njës si kanë dëshirë me investu për futbolin, na i tërhekim, i mërzisim, i bajnë presione. Nuk e di, dhe më thonë, këtë zgjidhje dhe më thonë, ju e një gazetar, menone, si të hekaj tjetëri pe kampionatit edhe si pe përgjigje. Muan ku, arsyn paktin, me dit arsyn, bajt pikëzimi i pikëve, si ashtë kjo ekip me pikëzimi i pikëve, si a kjo tjetëri, e dina na, si apim lëguri. Kena ba kërkesën minimumi 10 mujë, si e kanë ba shumë ekipe për fushën me barë plastik. I që me projektit, ba me kërkesën tana shumë bukër, o thyë edhe kërkesa, nuk ka investimit e jo. Pse? E dini jo, arsyn e dini jo. Bire mu ma tha tërëq. Një pjesar, së pa e përmin, Federatë Shqiptare e Futbollit, ti duesh me kuptu arsyn. Dhe me thanë, unë i kërkaj falje këty në njërzve, të cilët unë kandidova për aty dhe i morën qafë, ju prishe investimin. Dhe me thanë, ven edhe mu para përgjësis të këta njërz, sepse fundit unë nuk garova politikisht. Unë jam shok, mikë i Armando Dukës. Dhe s'kam kënë kundër, se kam deklaru e kam deklaru, se jam kundër Armando Dukës. Po kam hi për me zhjidhu futbolin e Shkodrës. Dhe qohet tanë kja federat, duke jo kundërvu Murlanit, sepse ka ka di duke i tim Shaba. Nuk duke të logikshme. Dhe mos marrë pjesë në një kampionat, me ndonjë që të shkojtë e shkëri e si kipi femat Murlanit? Presidenti, stafi, drejtus, i në të bëtë në gjitha orvajtjet, si o në Malëzhi, ose në Kosovë, me marrë pjesë. Tash, për kampionatin shqiptar, do të njeket ligjërisht ku do të shohim mënyrën ligjore, arsyn. Deri ku ka fatë mundësia për të marrë përgjigjen e bashkëpunimit apo të zgjidhjes problemet me FFF-n? A e besoj shumë shpejt, sepse qyësat janë kontaktu avokatët e juristat për mënyrën se si të mund bëjmë edhe pa di sigurijet, për ma sigurijet për pesëllimin e kampionatit. Faleminderit. Gjithë mirë.